Me rastin e krishtlindjeve përfaqësues të partive më të mëdha politike në Shkodër, zëvendës kryeministre Senida Mesi, kryetare e bashkisë Voltan Ademi dhe myftynia Shkodër zhvilluan vizitat në Kishën Ortodokse. Duke përcjellur rimet më të përzemërta për festën, politika dhe jo vetëm, uruan për më shumë harmoni, bekime dhe mirësi për besimtarët ortodoks. Uroj gjithë besimtarët katolik dhe ortodoks, gëzuar krishtlindjet, qofshin krishtlindje të mbara, plot harmoni dhe dashni në zemrat dhe familjet e tyre. Zdyti, me që jemi në fund viti, më lejoni t'ju uroj gjithëve gëzuar vitin e ri, qoftë një vit i mbar, i suksesshëm. Gëzuar e për shumë vjet krishtlindjen, sjell bardhësi, mirësi, paqe. Shpresoj t'ju lehtësoj hallet edhe të lashet edhe vështirësitë edhe ekonomike të rënda që kalon sot Shkodra dhe Shqipëria. E unë shpresoj për ditë më të mira, ja vlen që gjithmonë me besim, me shpresu për të nesërmen më të mirë dhe për mundësi që më të mira kena për me dashnjë një tjetërin, me ndihmu një tjetërin edhe me mbështet familjet tona. Gëzuar për shumë vjet. Një ditë e bardhë është një ditë e mirë gjithmonë. Prandaj na me gjithë zemër ju uroj gëzuar. Uroj të jetë një vit i mar për gjithë besimtarët e krishterë. Të jetë një vit i suksesshëm në punë, në jetë, në gjithçka, gjitha drejtime. Ju falenderoj për gjitha gjërat, për respektin që ne keni treguar ndaj nesh. Gëzuar. I pajurimet më të mira besimtarëve të krishterë me rastin e krishtlindjeve. Ditë më të bardha për Shkodrën, për Shqipnin, në paqë, në harmoni, ashtu si kurse tradita më mirë e këti qyteti dhe kësaj karihine e ka pas gjithmonë në mardhanjet nërmet komunitetet fetarë dhe. Të ditë krishtlindjen, me lejoni që në emrin e deputetit Agron Qela dhe Levizës Socialiste për Integrim, të urojmë gjithë besimtarëve katolik dhe ortodoks, gëzuar dhe përshëndet krishtlindjen, qoftë një ditë e bashkimit dhe solidaritetit për gjithë qytetarët e Shqipërisë për një Shqipëri më të mirë. Sjell kjo ditë me shumë harmoni, gëzim e paqe në familjen e çdo shqiptari, në veçanti në familjen e çdo shkodrani. Gëzuar. Këto janë momente reflektimi për të kuptuar vlerën e madhe të besimit, të bekimeve të Zotit për jetën tonë, e për të kuptuar se sa rëndësishme është vlera e harmonisë në komunitet. Të lutemi bashkërisht të gjithë për këtë mirësi të madhe të Zotit, në mënyrë që të jetojmë në harmoni në bekimet e Tij, sa të jemi në këtë botë gëzuar me zemër të mirë. Për këtë krishtlindje familitare e Kishës Ortodokse Atë Nikola Petani uroi besimtarët për ditë më të mira, ndërsa nuk harroi të falenderojë edhe presidentin Meta, i cili dha shtetësinë shqiptare kryepeshkopit Anastasi Anullatus. Për një falënderim i veçantë shkon edhe presidentit të shqiptar, që mori përsipër dhënien e kësaj shtetësie, duke ditur se kryepeshkopi Anastasi është ai personi i cili vetëm reflekton paqe, dashuri dhe mirësi për vendin tonë. Gjithashtu, uroj gjithë besimtarët e krishterë ortodoks të qytetit tim, unë si familitar i Kishës, por edhe gjithë të krishterët, mbar kondolën gëzuar lindjen e Zotit Krisht. Lindja Zotit të shërbej për ne si një frymëzim i ngrohtë shpirtëror për çdo familje, për çdo besimtar, në mënyrë që të kemi ditë më të mira, ditë më paqe, me begati për qytetin tonë edhe për vendin tonë. Pra të kontribuojmë secili ashtu si Zoti dha veten e tij, ashtu edhe ne të kontribuojmë për vendin tonë. Edhe qoftë një vit i bekuar për Shkodrën edhe për të gjithë Shqipërinë. Mesha në Kishën Ortodokse dhe pritja u transmetuan live gjatë paraditës së të hënës në Star Plus.